njëri tjetër komplet. Më sugjeroni ca filtra natural. Megjithëse shumë njëri tjetër s'jam. Po jam më katrashur buzët shumë, ndërkohë dhe më shkruani të gjithë. Olta pse ke bërë buzët filler? Janë këto pra filtrat. Ja si ndahet familja. Dori dhe Amari kanë shkuar të hajnë një brioche, një kafe, kurse unë dhe ky vogli porim këtu në makinë se i pjet një gotë qumësh këtu. Njëri tjetër komplet. Më sugjeroni ca filtra natural. Megjithëse dhe shumë njëri tjetër s'jam. Po jam më katrashur buzët shumë, ndërkohë dhe më shkruani të gjithë. Olta pse ke bërë buzët filler? Janë këto pra filtrat. Ja si ndahet familja. Dori dhe Amari kanë shkuar të hajnë një brioche, një kafe, kurse unë dhe ky vogli porim këtu në makinë se i pjet një gotë qumësh këtu.